Kafet shumë të shlira, domethënë edhe pa protokol. Domthonë Nina shumë je me to dhe Nina dhe mirë që është kryetar që të udhëheq këtë parti edhe me sloganin e ri rruga e ri. Rruga e ri. Sina për të ndalur, atë është domosdoshme që na kena me performu tepër mirë me natën dytën. Pushjet edhe energjia, fryma na për tubime, njerëzit, tash i 3 muaj gati para zgjedhjeve, halo, neve po na mushën sollat edhe jashtë, duplo njerëz jashtë. Kjo domethënë kjo. Shumë, po. Domethënë një farë fuqie. Absolutisht, po. Edhe LDK-ja ka qenë gjithmonë pasi cilës kriz, ka qenë LDK-ja e vetme asaj. Po rikthivo, bravo. Do të kitje po lum. Halo. Atë ka shkuar një herë kur të vit nëse fiton në kuvend, domethënë ja propozoi Lumir me bën Big Brother politik. Për shkakun ti shkon interesant. Pa kuvendi si Big Brother është pak a shumë. Po lum, lum. E kush e vloi mall se mos te jetë? Vloi mall është Glau Konjuca, si dal. Glau Konjuca. Kryetari parlamentit. E ky i edhi që edhe këtë thyt derë. Jo, unë nuk e kam shyer me thon drejtën po, Bigun Treshin sepse. Apo do çani me Bigun Treshin, drejt. Pa nëse se kam kshu çish më pëlqy. Make sense. Çto mos e prej. Ja, se më prej burr, unë bëli bash kam çef çështu. E çka po ta marr mend, domosë pas ke kshyrë ti spinjafshë. Jo, se kshyr pak a shumë në TikTok po më qesin do sene po. Po a mendon kush kam fitu, kush kam fitu? Akina e farës. Çka kam dëgjuar unë, Gjenita Gjesti si çef di çysh janë shumë crazy. Ai edhe do story do TikTok as ai kam po, kam pëlqy di çysh se janë shumë autentik edhe se. A mendon se Gjenita mund me fitu? Gjenita unë e di që unë e di se di, ama unë mendoj që kam fitu një femër çiksi uve. Bravo, do të kitë. Edhe e meriton një femër. Meriton një femër sepse tash. Sigur ti që e meritu burr. Qëre në faktikisht nuk është puna me meritu, tash ti mund të meritu edhe një djalë. Po, po në aspektin po, që ka fitu shumë. Po, femrore aty mrena o të bizotru. Edhe është tjetra që dy herë, dhe më dhënë e ka fitu një djallë, edhe... Pa, i tash nuk është me njofshëm, nuk është, nuk aty me njofshëm, dy herë ka fitu një djallë, tash të një qikë. A më one, po furi vetë në aspektin e që... Po, ka femrat furta ma shumë se djallë. Kanë të regu ma shumë furtë aty. I kanë palu këta djenë, kështë më një kanë silë, ljole i kanë bo. Hej, kush ta ka bon qatë farë këmishën e Ibrahim Rugos? A, këmishën ma ka bon një person që është për mu shumë me rëndësi. Pesi që ku marrë këtu në Kosovë, e kam një shohë që shumë të ngushtë, dhe më thonë edhe që i njërësaj. Edhe para me nëjë e kom bëjem një Rugova, si më të qenë dhe trupi. është aja, dhe më thonë që... është Blerina Rugova, po shumë respekt për të. Dhe Po, ajo është e zanë, tashti ka obligimit e veta, është plus tashti në markë, do më thonë është... Pe ki shkruat të burat, këna thonë mi shkruat të? Në Big Brother, jo, mu ma ka bo blok. Jo, ama është tu furnizu, do më thonë... Mos e arqyta, tashti një mbarë, mos bëna i gore, s'na ka ordo. Me tesha, do banurë... Po pas dhe ishte e fort kishorë. Pa i tashti pale, s'ti jetë, tashti... Tashti ti posilë shumë në rrësë se saj pune, mos kona i surprizë, për di. E djekë mi një videoja ka që blerina.